Agencia për eficiencën e energjisë do të hartoj masterplanin për ndryqim publik eficient në 5 qytetet të vendit, duke sënua reduktimin e faturave të energjisë që paguajnë bashkit. Master do të përfshi e Elbasanin, Korqën, Shkodrën, Pogradecin dhe Kavajën, nërkoj që pas hartimit të ti, do të jenë bashkit që do kryen projektet e detajuara dhe investimet për katsa në mënyrë që investimet në ndryqimin urban të realizohen me fluksin dhe parametrat e duhur të ndryqimit në varsit të klasifikimit të rrugës. Aktualisht, kostot në bugjetet e bashkive për ndryqim publik janë të konsiderueshme, nërkoj që si pas agjensis e eficiencës e energjis, ndryquesit LED dhe sistemet e monitorimit dhe kontrolujt të tyre, në dekadun e fundit kanë ufruar zgjithi që përmirsojnë ndjeshëm eficiencën e të sistemeve të ndryqimit rrugor, prodhojnë një ndryqim më të pasër të kontroluar e të monitoruar në distancë, jetë gjatë estetikisht të këndshëm, pa ndotje dhe të lehtë në mirëmbajtje. Në një studim bi potencialet e kursimit e energjisë elektrike në sistemet e ndryqimit rrugor me ndryques led në bashkin tira ndurës dhe shkodër, është arritur në konkluzionin se shpenzimet në shfrytëzim dhe mirëmbajtje mund të zvoglojnë një 10-50% krasuar me egzistuese, dërko që në bashkin e hasit ku aktualisht është kryer zvenësimi lambave të vjetra me lamba led, konsumi energjisë është reduktuar me 74%, ndërsa fatura e energjisë elektrike për këtë institucion është ulur me 60%. paralelisht vlerësohet se ndonë se investimi filestar mund i jeti lart, të jeti lartë, ko e këthimit të ti është relativisht e shkurter për shkak të kursimit që vjen nga faturat.